Qënke, shumë i gëzuar, Gjimsi. E, i gëzuar, po që do, zëtë. A, për se thua që do? Mos valje i pak naqër të azi? Të më ndjeni, jam ma që i kënaqër sa rralë shërbyes avokati. Po? Zoti Peterson, ju shqiptarët jeni sa trima që dhe fisnike, bujarë. Ju farim dërë. Kini shumë veti të mira. Po? Mirë po, si që duket këtu në dhe të huaj... Qëpa në dhe të huaj, s'po marvesh? Zëtëri, ju shqiptarët kini një zakon shumë të mirë. Që? Atje në vendin të huaj. Po? Martoj me kohë. Po, që të qeshni gjithmonë një akështu. Të qeshe gjithë shtëpia, pa. Të qeshe dhe unë plako që kam ka gjithë që shërbej. Këtu mungon zë një shtëpis. E di, James? Pa mungon edhe një kolopoq i vogël që të më ndup dhe pantalonat, e të më thrasë, Gjagji James dua shekerga. Gjagji James dua qokolata. Edhe kjo punë mund të bëjë, James, por me kohë. Ju faleminderit. Post kemi sot? Po si kemi shumë, zëtri. A, po. Soli postiri shumë zarë për disa dhe me letrat bukur. Ju faleminderit. Ja të gjithë. Mund të shkoni, James? Gëzuar qofshi, madam. Me cilën kam derin fjallosën? Me zënjush Lenqi Livingston. Lenqi Livingston, urdoni, urdoni. Fani, si thatë Lenqi Livingston? Po. Mos kini të bëni gjë me familjen e të ndjerit George Livingston? Po, zotin, jam e bia. E bia? Po. E bia bashkëdhetari tim, George Levendit? Po, po. Lenqi? Urdoni, urdoni. E falinderit. Lenqi? Urdoni, gjithë të shëroni. Po, si që dini dhe ju, zoti Peterson, po? Boston ishtë një qytet shumë i madhë. De, de. Po, sa i madhë është, aqe dhe i rrezikshëm për një vajzë që kam betur pa prindër, pa të afërm dhe pa punë. Shush. Unë vi, zoti Peterson, po? Tu kërkojmë dhe një shërbim që tjeti përshtatëshëm për mua. Si? Kërkoni punë këtu në zyrën time? Po, në qofë se keni ndë një vënd të hapur në zyrën tuaj, unë me gëzim do të pranoja. Lenqi, me të vërtet kërkoni punë këtu në zyrën time? Po, po, me gjithë shpirt. Po, mirë atere, kam një pozitë krejt të ndryshme nga jo që propononi ju. Po, që punë keni për mua, zoti Peterson? Pozitën që do të proponoj, do të pranoni? Me shumë gëzim. Po, ja të bëjë një zonje e kse shpi. Si thatë? Të bëjë një gruaje ime. Unë të bëhem gruaja jua. Po, Lenqi, gruaja ime! James! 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 Urt, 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 James, urt, urt, urt. Këtu, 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 urt, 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 urt. Ashtu dhe... Këtësë. E, njëni këtë zonjushëm këtu? Ha? Këtu, këtu. Nuk e njënë, zotin, Peterson. Shikoj, shikoj, mirë, nuk e ke parë në njërë tjetër? Nuk e kam parë. Po mirë. Nuk e të kemë thënë që e njohë këtë vajzë të ri. Sot në mëngjes, nuk më fjellose për familjen e të ndjerit të George Livingston ose George Levendit? Po që lidhe ka jo familje me këtë vajzë të ri? Dhe më thatë se kishe një vajzë të vogël që e quanin Lenqi. Vërtet, po, kishe një vajzë ja kaq të vogël dhe... E quanin Lenqi? E quanin Lenqi. Kisha shumë dëshirë të ashtia dhe njëherat vajzë të ri. James i dashur, ja ku është Lenqi Livingston? Mos u talli me mua, zoti Peterson. Ajo ish një vajzja, ja ka që e vogël, ish 4 vjeqë. Po mirë, sa vite ka ngaluar që atërë? Po ka ngaluar shumë, 15, 16. 16, dhe Lenqi duhet në qëndron të aqe vogël. Po mirë ti, James, kur ke lindur? Ka që i matë ke lindur? Të më ndjeni, jam më plak komplet matu. Sprisht punë, James. Lenqi, James. Si jeni, Lenqi. Po e mba një mëndë kër më thëritnit. Gjagji James, dua shekerka, dua banane, dua qëkolata. Dua qëkolata. O, Lenqi, Lenqi. Po, James, unë imbaj mund që të gjithë. Po, si jeni, Lenqi? Po, ju si kemi qëndë. Tani, jeton e i fili ka të vetëme. Ajo, James, që son të Lenqi të të bëhet të zonja e kësa shpije. Mos u talën me mua, zotëri. Këto janë fjallë avokatore dhe unë s'mund t'i kuptoj do t'lutem, shpjegom një që po njetë. Po, ja pra i dashur, James, unë son të me Lenqi në do të martohem. Si thatë? Qfarë? Nuk u përqenë kjo martes? O të më ndjeni, të trashgojni dhe përëndia e bekoft martesën duhet. Ju përëndiri, James. Prandaj, merë në telefon magazet e Bostonit dhe porosit gjithë gjithë që duhet për darkën tonë. Son të lidhemi me lidhën e martesës, nërsa nesër nisëm i në dheun tonë. Në Shqipëri, Lenqi. Në Shqipëri, James. Të më zbëheni me rakë, zoti Peterson.
Çdo gjë do të jetë gati pa u errur. Ju faleminderit. Alo? Pa. Proponim për martesë në kosh. Me kostaqen. A James.